Mos respektimi i prindërve. Falenderimi i takon Allahut, Zotit të botëve dhe të qejve. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi Muhamedit, mbi familjen dhe shokët e tij, dhe mbi gjithë ata të cilët i pasojnë ata me të mira, deri në ditën e gjykimit. E drejta e prindërve është e madhe. Pozita e tyre në fenë e Allahut është shumë e lartë. Respektimi i tyre ka ardhur paralel me tauhidin. Mirënjohja e tyre ka ardhur paralel me mirënjohjen e Allahut, ndërsa bamirësia ndaj tyre është një prej veprave më të mëdha dhe më të dashura tek Allahu. Respektimi i prindërve është prej moralit të pejgamberëve në të përpiqen dhe këmbgulin njerëz të mirë. Të gjitha fetë qiellore janë në pajtim rreth detyrimit të tij dhe mendja e shëndosh e pohon atë. Allahu Azza wa Jall thot: adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë. Silluni mirë me prindërit. Zoti yt ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd tjetër përveç atij dhe që të silleni mirë me prindërit. Nëse njëri prej tyre ose të dy arrin pleqërinë e tij, mos u thuaj atyre as mos i kundërshto, por drejtoja atyre me fjalë respekti. Lësho para atyre krahët e përuljes prej mëshirës dhe thuaj: O Zoti im, mëshiroj ata ashtu siç më kanë rritur kur unë isha i vogël.